Për herë të parë në Kosovë, bizneset dhe organizatat jo qeveritare do të mund të regjistrohen dhe të marrin statusin e ndërmarrjeve sociale. Kryeministri Albin Kurti tha se përmes lehtësirave që do t'u ofrojnë këtyre ndërmarrjeve, do të inkurajohet aktivizimi në tregun e punës të grupeve të cënueshme. Lehtësirat të cilat do t'u ofrojmë ndërmarrjeve sociale në njërën anë e inkurajojnë aktivizimin në tregun e punës të personave nga grupet e cënueshme, ndërkaq në anën tjetër sigurojnë rishpërndarjen e hyrave për t'i shërbyer pikrisht këtyre grupeve. Edhe të rritët punësimi, por njëkohësisht edhe mirëqenia. Derisa prezantoi para përfaqësuesve të bizneseve lehtësira që do t'u ofrojnë, ministri Murati tha se ndërmarrjet sociale do të lirohen edhe nga tatimi në fitim. Ndërmarrjet sociale të regjistruara lirohen edhe nga tatimi në fitim që ato gjenerojnë gjatë ushtrimit të aktiviteteve të tyre, si dhe i nështrojnë vlerës zero të tatimit mbi vlerën e shtuar, kur importojnë lëndën e parë, linjat e prodhimit dhe makinerit apo pajisit për procesin e prodhimit apo ofrimit të shërbimit. Ndërmarrjet sociale do të përdorin fondet e tyre për ushtrimin e aktivitetit.